Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshëm të mëshiruesit. Falenderojmë Allahun xhallal xhelalu, Zotin krijuesin e botrave, mirësitë, bekimet, mëshira e Zotit qoftë mbi dashurin e Tij dhe të dërguarin e Tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e Tij deri në ditën e gjykimit. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. O Allah, o Zot, ne nuk kemi dije tjetër përveç asaj dije që Ti na ke dhuruar, Ti je i gjithdituri, Ti je i urti. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. O Allah, o Zot, na mëso atë që është e dobishme, na bëj dobi me atë që na ke mësuar, edhe na shto diturinë sa të jemi gjallë. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. O Allah, na jep dituri të dobishme, na furnizo me furnizim halal dhe të pastër, dhe na mundëso sa të jemi gjallë, o Zot, të jemi në adhurimin tënd deri në momentin e fundit të daljes nga jeta e kësaj bote. Janë dy lloj kartash, thot në banka, cila lejohet prej tyre, ajo e debitit apo e kreditit. E kreditit nuk lejohet, edhe pse njeriu është i sigurt ose mendon se do ta shlyejë në afat. Sepse në momentin që pajisesh me një kartë të tillë, domethënë ti ke pranuar kushtin. Cili është kushti? Në momentin që nuk shlyhet në kohë, fillon interesi. Edhe pse ti je i sigurt që do ta shlysh në kohë, për shembull, po vetëm se ke pranuar. Pastaj fjala jote, unë jam i sigurt se do ta shlyj në kohë. Çdo thot fjala siguri. Kush që ai që qenë ka kaq i sigurt? Allahu thot në Kur'an: "O ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut." Askush nuk e din se kur I vjen vdekja. Po kush që ka ky që flis ka me kaq siguri që unë nuk e lej të kaloj data dhe afati I fundit. Nuk lejohet. Madje sot më bëri njëri një pyetje, ishte pikërisht për këtë gjë. Thoshte është shtuar në mas përdorimi I kartave të tilla. Të gjitha blerjet që bëhen nëpërmjet internetit, pothuajse bëhen me karta të tilla. Normalisht ti obligohesh ta shlysh deri në një afat të caktuar dhe mbas këtij afati fillon interesi. I thash ky është një model I kartave të kreditit. Ka dhe një model tjetër të kartave të kreditit që është në momentin që ti e mbush me 1000, automatikisht merr prej teje 1150. Në momentin që ti e mbush me 100, automatikisht merr prej teje 115. Dhe në momentin që ti e mbush me 10, automatikisht kur të marrë prej teje do të marrë 11.5. Varet pastaj se sa e ka. Pra, me sa duket që janë disa llojesh. Një lloj është ky që thash dhe ky është modeli më I përhapur. Që nga dhe një model I dytë, ku ti mund të marrësh deri në 2000, deri në 5000 euro ose dollar, dhe pastaj nëse I shlyn brenda muajit, e shlyn aq sa ke marrë. E nëse vonohet, pra kalon muajin, atëherë futet interesi. Themi nuk lejohet. Po unë jam I sigurt nuk lejohet. Pse? Sepse ke pranuar kushtin. Neve nuk na lejohet as ta pranojmë kushtin fare, as kushtin nuk na lejohet ta pranojmë fare. Kjo është e para, ndërsa kartë debiti është çështje tjetër. Kartë debiti ti shpenzon aq sa ke mundësinë, dhe aq sa ke llogari, nuk mund të shpenzosh më shumë. Kartë debiti lejohet, sepse ti punon me parat e tua, thjesht e ke lehtësim e përdor në mënyrë elektronike. Normalisht edhe kartë debiti ka diçka aty brenda, por nuk është problem fetarisht. Kartë debiti është, për shembull, nëse ti do të blesh me kartë debiti dhe I ke euro, nuk mund ti blesh vetëm se në monedhën e vendit.
ose nëse i kenë monedhën e vendit dhe je diku, ti konverton. Pa i konvertimi është normal dhe nuk ka problem fetarisht. Ka për personin pak humbje aty, sepse e konverton banka me çmimin e vet, si më thënë, po fetarisht nuk përbën problem. Fetarisht nuk përbën asnjë lloj problemi. Thot pyetja e radhës, thot u bën një kohë thot që nuk e ndjejmë shumë namazin. Pra na është kryer namazin në rotinë, si veprim mekanik. Çfarë do të këshilloje? Unë mendoj se namazi është gjëja më e rëndësishme mbi të cilën ndërtohet feja dhe besimi i njeriu. E nëse namazi ka filluar të japi shpirt, domethënë nuk ka më shpirt brenda, nuk ka më gjallëri brenda, nuk ka më ndjesi brenda, ky është një ezan i fundit dhe një paralajmërim shumë i madh për njeriu që duhet të kapi situatën. Dhe në momentin që njeriu ankohet dhe thot nuk jam mirë me namazin tim, domethënë se Allahu këtij robi i do të mirën. Sepse ky e ndjen se diçka po rrëshqet nga duart e tij. Ëmbëlsia e namazit nuk është më mungon. Dhe në momentin që njeriu e ndjen se ka diçka që nuk shkon, sidomos me namazin e tij, do të thotë se akoma ka ndjeshmëri, akoma ka mirësi. Thjesht njeriu duhet ndroj taktik. Duhet bëj diçka për ta ringjall imanin dhe besimin e tij. Do të thotë njëri po mënyra më e mirë për ta ngjall imanin dhe besimin është namazi. Ka dhe gjëra të tjera. Kështu që në këto raste këshillohet personi që e para gjë të shtoj istighfarin. Të shtoj istighfarin. Se mund të jenë gjunahet ose ndonjë gjunah që ja ka marrë peng kënaqësinë dhe ëmbëlsinë e namazit. Burrat e moshëm, pra të parët tanë të mirë, faktikisht i masnin gjërat me gjunafet e tyre. Thoshte njëri, bëra një herë një gibet, thoshte, dhe për kaq vite s'fala dot namaznate. Për kaq kohë, thoshte i tjetër, nuk shijova më namaz. I matëshin problemet e tyne me gjunahet e tyne. Kështu që shtoj istighfarin që të lirohesh pak. Istighfarit pastron, istighfarit të liron. Po sa herë themi astaghfirullah? A nuk më shton astaghfirullah që themi mas namazit? Nuk më shton. Nëse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i cili bonte disa takime në ditë dhe në çdo takim i numërohej më shumë se 70 apo 100 herë astaghfirullah, unë mendoj se ne duhet bëjmë astaghfirullah të rregullt, nuk e di, po them minimalisht 1000 e lartë. 1000 e lartë, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ta shtojmë sa më shumë istighfarin. Tuba limen wujida fi sahifatihi kathratul istighfar. Lumë për atë njeri që në regjistrin e tij të botës tjetër do të gjihet shumë istighfar. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nëse më të vërtet ka shku puna që namazi për ty është kthyer në breng, se ka humbur shijen e vet, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka premtuar se shtimi i istighfarit i largon brengat për njeriu, shqetësimet dhe vështirësitë. 2 që këshillohet personin fjalë ose në përgjithësi njeriu kur e humb. Shi se mos është ndonjë mëkat i madh që është ngatruar në këmbët e tua, por them këmbët e tua në kuptim figurativ. Edhe ndoshta ky mëkat i madh me helmin e vet është bërë sebeb për, le të themi, mpirjen e zemrës, gjë që e ka bërë zemrën të humbi ndjesitë. Shif, kontrolloje, shif e veten tate, mos është një gjuna i madh me cilin ti je mpleksur, e ky gjuna i madh me cilin ti je mpleksur, dozën e helmit, dozën e tymit e ka aq të madhe sa që e helmos ose e pezmaton ose
jep zemrës një lloj ftofje të madhe. 3 që këshillohet është të shtoj dhikrin. Të shtoj dhikrin. Pse se Zoti e thot në Kur'an këtë gjë. Ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Me përmendjen e Allahut qetësohet zemra. Qetësohet zemra. Ky është ajet kuranor. Po sa të bëjmë dhikr? Të bësh dhikr 3000 herë në ditë, 5000 herë në ditë. Mos ta ndash dhikrin. Nëse ti e sheh që namazi për ty është gjë shumë e rëndësishme, që me e kthy edhe një herë namazin, shto dhikrin. Shto dhikrin. Thuaj subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Thuaj minimalisht 1000 herë e lartë në ditë. Gjëja e katërt që këshillohet është lutja dhe duaja. Pra ka i problem këtu. Problem përballë të cilit ti e ke humbë betejën. Allahu thot në Kur'an in yansurukumullah fala ghalib lakum. Nëse ju ndihmon Allahu, nuk mund t'ju mund kush. Si vjen ndihma e Allahut? Ti duhet ta kërkosh ndihmën e Zotit. Po si të lutem, këtë problemin, këtë pyetjen që më ke bërë mu, që e shef si shqetësim për veten tate, këtë thuaj Zotit tat. Po si t'ja them, shqip, thuaj o Allahu Zoti im, jam ftof në namaz, nuk po e ndihmo namazin o Zoti im. Nuk e di o Zoti im se ku është problemi im. O Allah, më nxirr prej kësaj situate. Po sa duhet ta bëj këtë duan? Derisa të kthehet edhe një herë ndjeshmëria e namazit tënd. Derisa të kthehet edhe një herë, derisa të kthehet edhe një herë situata. Ti ke hall të madh, ke siklet të madh, ke breng të madh. Këtë nuk mund ta zgjidhë askush përveç Allahut xhallahu xhelal. Amma yakshifu ad-darra. Kush është ai i cili largon të keqen? S'ka të keqe më të madhe vallahi, dhe nuk ka fatkeqësi më të madhe për njeriu se sa fatkeqësia e humbjes së ndjeshmërisë në namazin. Atëherë kërkoja Allahu xhallahu xhelal. Kërkoja Allahu. E pesta edhe e fundit, bëj uzmetin namazin. Bëj uzmetin namazin. Qysh kur e bën nërmend me fal namaz. Qysh kur shkon të bësh pastrimin për namaz. Qysh kur merr abdesin për namaz. Qysh kur bëhesh gati për namaz. Qysh kur vishesh për namaz. Qysh kur parfumosesh për namaz. Qysh kur ti pret kohën e futjes namazit. Qysh kur ti fal sunetet para dhe sunetet mrapa nëse ka, ose sunetet para nëse ka, ose sunetet mrapa nëse nuk ka sunetet përpara. Edhe do të këshillojsha unë, me që jemi në këtë temë, është një serial emisionesh, 18 emisione, titullohen Si ta shijoj namazin. Trajton pikërisht këtë lloj problemi, problemin e ftohjes, problemin e mos shijimit namazit. Namazi ka shije, namazi është mrekullia e kësaj bote, është namazi. Qetësia dhe lumturia e jetës time në këtë botë, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, është fshehur në namazin tim. Domethënë, kur nuk është, do të thotë se ka humbur njeriu diçka shumë të madhe. Atë boja i uzmetin namazit para se më fut namaz. Duke u përgatit, duke e ndjer, duke ushqyer veten tate, duke motivuar veten tënde se çfarë do të bësh edhe i çik. Kjo është ke mënyra se si merr abdes, ke mënyra se si vishesh, ke mënyra se si parfumosesh, ke mënyra se si rregullohesh, ke mënyra se si ti shkon për në xhami, e hecnja dhe mënyra se si ec. Vendi që ke shtëpia dhe ku e fal aty ke shtëpia. A ka rrëmuj, s'ka rrëmuj, a ka zhurmë, s'ka zhurmë, a është e pastër, a nuk është e pastër. Të gjitha këto ndikojnë. T'ja bësh uzmetin para se me fillu namazin. Në momentin që do të bësh tekbirin fillestar, ta mendojsh se përpara kujt je duke qëndruar. Përpara se fillosh namazin, ta mendojsh se përpara kujt po rri. Me kë po flet. Sa ke ti nevojë për të dhe sa s'ka i nevojë për ty.
sikur mos bonte njeriu përpara namazit të tij asgjë tjetër përveç kësaj. Para se me dhon tekbir, ta mendonte veten e tij se kështu është faktikisht, po ta rikthej edhe një herë në mendjen e tij, ta rimendoj edhe një herë se është përpara Zotit gjithësisë, është përpara Allahut. Je përpara Allahut. Vetëm kaq mendonte njeriu para se të futet namazin e tij, vetëm kaq, asgjë tjetër. Do të ishte mjaftueshme që të rigjallërohet. Kjo do të jepte zemrës, do të jepte shpirtit gjallërimin dhe vitalitetin e duhur dhe do t'i kthente njeriu të ndjeshmërinë në namaz. Bëj uzmetin namazit para kur e fillon dhe gjatë namazit. Gjatë namazit çdo të thotë ta ushqesh vazhdimisht veten tate se je përpara Zotit. Ta ushqesh vazhdimisht veten tate me mendimin se ti ke nevojë, je mëkatar dhe gjunafçar. Ta mendosh se kur e ke xhehenemin në krahun e majt dhe xhenetin në krahun e djathtë dhe Zotin përpara teje. Mundohesh ti kuptosh se çfarë thu. Kur lexon el Fatihan, ta mendosh se çfarë duke thonë e çfarë thotë ty Zoti në atë moment kur ti e thua el Fatihan. Kur thu Subhane Rabbil Adhim, kur thu Semi Allahu limen hamide, mos të jenë formula të pakuptimta, të jenë gjëra që ti ja din kuptimin. Ti ndrojsh se ka edhe kjo të bëj shumë. Sa e futesh namaz subhanakallahumma wa bihamdika wa subhanaka wa ta'ala vazhdon për herë kështu, nuk shkon kështu. Një herë bën këtë, një herë bën një dua tjetër, Allahumma ba'id bayni wa bayna khataayaya kama ba'adta bayna al-mashriqi wal-maghrib, Allahumma naqqini min adh-dhunubi wal-khataaya kama naqqa min ad-danas. Një herë bën subhanallahu alhamdulillah wa la ilaha illallah. I ndron dhikrat. Një herë thu Subhane Rabbil Adhim, një herë thu Subhane Rabbil Adhim wa bihamdi, një herë thu Subuhun Quddusun Rabbul Malaikati war Ruh, një herë thu Subhanak Allahumma wa bihamdika Allahumma ighfirli. Po kështu edhe kur bie në sejdë. Dhe kjo të bën ty që të dalësh nga falja dhe fjalit mekanike në namaz. Sepse sa herë që e ndron, ti mendon edhe kuptimin. Mendoje kur bjerë në ruku, se rënja në ruku është e përmendme në Kur'an dhe është prej formave më të bukura të madhërimit të Zotit. Dhe është veprimi që Zoti e ka ndaluar për krijesat dhe e ka lejuar vetëm për të. Kujt i bie në ruku? Kujt i përulesh dhe kujt i përkulesh? Vetëm Zoti i gjithësisë. E kur të bish në sejdë dhe pastaj mendoje veten tate se je më pranë Zotit të gjithësisë. Ndjeje sejdën kur të bish në sejdë. Ndjeje sejdën kur të bish në sejdë. Ndjeje në atë moment se je më pranë Allahu xhallal xhelaluhu dhe Zoti po e dëgjon çfarë thuti. Për këtë arsye, për sejdën në Kur'an ka një sure të veçantë. Dhe sejdja në Kur'an urdhërohet disa herë. Dhe disa ajete kuranore janë vetëm me sejdë. Dhe ka një adhurim veçantë në Islam që quhet sejdja e falënderimit. Sejdja dhe rënja në sejdë, përveç sevapit që merr, përveç të mirës që merr, përveç gjunahet që shihen, po sejdja kanë thonë, është mënyra më e shkurtër për të zhdukur distancën mes robit dhe Allahu xhallal xhelaluhu. Pra në momentin që ti bjerë në sejdë, ke azgjësuar distancën mes teje dhe Allahut. Ka marrë fund distanca. Fol çfarë dush, thuj çfarë dush. Pra ndjeje sejdën tënde si momentin që je më pranë Allahut xhallal xhelaluhu, më pranë Zotit xhallal xhelaluhu.
Dhe fola të çfarë dush, çfarë halli, edhe këtë hallin që ke ti tani me namazin, thuja Zotit kur ti je në sejdë. E fundit është dikush që qëndron dhe dëshiron të jetë ftohësi i ndjesisë së namazit tek njeriu, shejtani i mallkuar. Edhe është një fis shejtanësh i krijuar apostafat vetëm për këtë punë. Quhet khanzeb. Puna e tij është me namazin tat. Për këtë është të kërkojmë mbrojtje Zotit për shejtanit mallkuar. Dhe sa herë që shef veten tatë namaz që hutohesh ose se ke menjë apo e ndjen se nuk po e ndjen ashtu siç duhet namazin, thonë a'udhu billahi minash shaitanir rajim. 3 herë nga e majta. Dhe kështu vepro gjithmonë. Mendoj se me këto 6 porosi, po t'i mbajmë mend, them që Allahu do të na rikthejë edhe një herë atë që ndoshta po na sprovon sikur e kemi humbur, sepse mund të ndodhi edhe kjo. Allahu sprovon robën e tij me diçka prej besimit, me diçka prej namazit, me diçka prej adhurimit, për të parë ndjeshmërinë, nevojën, keqardhjen e robit të tij. E nëse njeriu ja shpreh këtë Zotit dhe kërkon prej Zotit, Allahu do t'ia rikthejë sërish ashtu siç ka pas, madje edhe më mirë se çka ka pas. Ka thënë Zoti në Kur'an: "Walladhina tadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum." Ata të cilët e kërkuan prej Zotit udhëzimin, Zoti u udhëzoi dhe i bëri të devotshëm. Pyetja e fundit që ka ardhur thot: njëri nga familjarët e mi ka shkuar tek një hoxh për një problem që unë kisha. Dhe ky hoxha i pas ka thënë: merr këtë fijen me 3 nyje, edhe i thoni këtij personi thotë që ta mbajnë me vete kudo që të shkojë. Ky që e ka bërë këtë perin me 3 nyje, përveç hoxh mund të jetë çdo gjë tjetër. Sepse nyjet përmenden në Kur'an për mirë apo për keq. Ky hoxha asurën el felek nuk e di ka. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad. O Zot, më ruaj prej së keqes, së atyre që fryn në nyja. Minimalisht, po deshe ta dallosh një magjistar, një sharlatan, një mashtrues, shenja më e qartë dalluese e tij kush është? Po lidhi nyja, është mashtrues, është magjistar, është sharlatan. Gjithçka mund të jetë, vetëm hoxh nuk është. Çfarë mund të bëjmë ne, thot, me këtë gjë? Urgjentisht në ujë dhe uthull, ujë të kënduar të përzier me uthull, aty brenda hape. Pra zgjidhja nyjat brenda në ujin e kënduar dhe në uthull. Edhe ti mundësisht lexo Kur'an gjatë asaj kohe. Felekun edhe nasin. Se ka zbrit për atë punë. I kanë bërë pejgamberi sa ose magji me 11 nyja. Kur zgjidhit parën, Zoti i zbriti kul a'udhu bi rabbil falaq. Kur zgjidhit dytën, Zoti i zbriti min sharri ma khalaq. Kur zgjidhit tretën, Zoti i zbriti wa min sharri ghasiqin idha waqab. Kur zgjidhit katërtën, Zoti i zbriti wa min sharri naffathati fil 'uqad. Kur zgjidhit pestën, Zoti i zbriti wa min sharri hasidin idha hasad. Kur zgjidhit gjashtën, Zoti i zbriti kul a'udhu bi rabbin nas. Kur zgjidhit shtatën, Zoti i zbriti min ilahin nas, melikin nas, ilahin nas, nyën tjetër, min sharri al-waswas al-khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min al-jinnati wan-nas, tek e fundit, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka thënë Aishës, u lirova sikur s'kisha më gjë. Pra ishte diçka që e kishte rënë, sikur e mante peng. Jo dukte për një gjë që e kishte bërë sikur se ka bë,
Dhe për diçka që se kishte bërë sikur e kishte bërë. Kaq e kishte zonë magjia pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga hebrejt e Medinës. Kështu që merre, futën ujë të këndum dhe uthull, përzin bashkë, edhe knoi këto sure. Vazhdimisht, tu e knu, tu e zbërthu. Nëse nyja është aq e hollë, sa që nuk zbërthehet, se ka ca nyje që s'ka laborator që ta mori për sipër me zgjidh, atëherë merr një palë gërshër të mprehta, të vogla, dhe prite nyjen në mes. Prite nyjen në mes. Edhe inshallah taala shkatron Zoti efektin e asaj. What? Amin. Amin ya Rabb. Amin. Nëse nuk i udhëzon, i shkatroft. Po më mirë ti udhëzoj. Thot kam bërë një debat me mamën dhe si mund ta shlyej këtë gjë. Aleikum selam wa rahmatullah. Ti kërkosh hallalliu. Ti pos shkamt, e ti pos zhdurët, derisa ta bëj hallall. Ti kërkosh falje Zotit, e mos e përsërit më një gjë të tillë. Se nuk ka dyshim se të bësh debat me prindin, duhet të kesh një arsye madhore. Arsye madhore vështirë me gjetë. Se nuk është se ne kemi prindër që po na thon adhuroni zot tjetër përveç Allahut. Nuk është se po kemi prindër të cilët po na urdhërojnë me bë harame apo me bë diçka që e hidhron Zotin dhe pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Në këtë rast ke drejt debatosh, dialogosh në mënyrën më të mirë, pa krijuar situata mërzitje as situata debatit të egra. Thjesht ke drejt kundërshtosh, ke drejt debatosh, dialogosh e kështu me radhë. Për gjë tjetër, unë nuk kam gjetë në argumentet e fesë, as në Kur'an, as në Sunet, ndonjë arsye që ja lëm njeriu të debatojë me prindërit e tij. Jo po ja fusin kot, ja bëhen të fiksuar për gjëna koti, po pastaj. Ja fusin kot, kanë për veten e vet. Flasin gjëra koti, i flasin për veten e vet. Shpun këtë më. E rëndësishme që mos dalim nga tema, kërkoj hallallikun, pendohu tek Zoti, jepi besën Zotit se nuk do të përsërisësh më gjëra të tilla. Sepse nuk ka dyshim se mërzitja e prindit hidhron Allahun. Mërzitja e prindit hidhron Allahun. Hidhrimi i prindit, pra i nonës apo i babës, e hidhron Allahun xhallahu. Nëse i ke mërzit, nëse i ke hidhru, kënaqi, gëzoj dhe bëj diçka që ato të jenë të kënaqur prej teje. O pejgamberi i Zotit tha, e kam shkruajt emrin për në ekspedit. Po prindrit i kam lënë duke qah. Tha ktheu në shtëpi dhe bëj të qeshin siç i bëre me qarë. Kë nuk tha kam shkruajt emrin me shku në piknik, as në Bosnjë, as në Prizren, as në Istanbul, tha në ekspedit luftarake. Prindrit fillun me qah, tha ktheu tek prindrit dhe bëj të qeshin siç i ke bërë me qah. Domethënë shpagimi ky është. Tobe dhe istighfar Allahut. 1. Kërkoj hallallikun. 2. Dhe premtoj Zotit dhe premtoj prindit që nuk do të bësh më gjëra të tilla. Edhe kërkoj falje Allahut për të. Dhe kërkoj mëshirë Allahut për të. Kjo është mënyra më e mirë për ta shlyer dhe Allahu e din më së miri. Studioj për infirmieri dhe do doja të pyesja lejohet që të trajtojmë pacientët e gjinisë së kundërt. E para gjë, kjo është një pyetje mbasi ti e ke filluar shkollën.
Po edhe se kur t'ishte një pyetje përpara se me fillu shkollën, e njëjta përgjigje do t'ishte, kështu që mos u trem. Sepse ky kapitulli i mjekësisë, në fen ton ka hapësirë shumë të madhe. A lejohet një gruaje të vizitohet tek një doktor mashkull, dhe a lejohet një mashkulli të vizitohet tek një doktoresh femër? Përgjigja cila është? Nëse s'ka më të specializuar, nëse nuk ka të barabartë, lejohet. Ka, me të vërtet për shumë doktor, po nuk ka njësoj si kjo doktoresha, janë më poshtë. Ose kjo doktoresha shumë më lartë se sa këto doktorët. Lejohet fetarisht mu vizitu të kjo doktoresha? Fetarisht lejohet. Edhe kundërta lejohet. Nuk bëhet fjalë këtu kur rrezikohet jeta s'ka lidhje më pastaj shkoj gruan në maternitet për të lindë, dhe atje ka mashkull, ka doktor, nuk ka doktoresh. Ç'a të bëjmë? Të vejmë punë në shtetin dhe Ministrinë e Shëndetësisë që të sjelli ty o motra ime muslimane një doktoresh sepse ti je muslimane fal 5 vaktet, futu aty marrë punë hec. S'ka lidhje fare. Është ndryshe kur është një doktor dhe një doktoresh. Ti ke të drejtë të kërkosh, edhe ligjërisht, edhe logjikisht, edhe fetarisht, edhe ke harom të shkosh ke burri, ke doktori duke qenë një doktoresh aty. Okej, çdo gjë është mirë deri këtu. Puna është kur nuk ka s'ka asnjë problemi. Se Zoti thotë në Kur'an la yukellifullahu nafsan illa wusaha. Zoti se ngarkon njeriu te mundësitë e tij. A vlen ky ligj edhe për infermierët dhe infermierët vlen? Nëse ju jeni në turn burra dhe gra, le të shkoj burri tek burrat dhe gruaja tek gratë. Nëse kjo nuk lejohet sepse janë ndarë punët, shefi i ka ndarë, ky ka krahun e majt, kjo ka krahun e djathtë, për shembull, nuk ka mirë kuptim mes kolegëve, për shembull. Absolutisht nuk ka asnjë lloj problemi. Edhe pse e mira nuk ka fund. Edhe pse më e mira do të ishte që të kishim një spital i cili përveç shërbimit që ju ofron njerëzve mbar, ju ofron edhe këtë shërbim të mrekullueshëm ku meshkujve ju shërben meshkujt dhe femrave ju shërben me femrat. Po përderisa nuk kemi situata të tilla, atëherë la yukellifullahu nafsan illa wusaha. Allahu nuk e ngarkon njeriu tej dhe jashtë mundësive që ai ka. Nëse e ka bërë një jetë për të falë namaz natë dhe vitrin në darkë, pra vonë, mirë po nuk i del gjumi, edhe para ditën nuk mundi ta bëj atë shlyerje në çift. Çfarë ndodh në këtë rast? Për këtë ka dy përgjigje. Një përgjigje që ka dhënë direkt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: idha nama al-abdu, nëse robi flen gjumë dhe e ka bon jetë me fal namaz natë, Allahu do t'ja japi shpërblimin sikur e ka fal namazin e natës. Wa kana nawmuhu sadaqatan alayhi. Ndërsa gjumi që ka flet është një dhuratë plus prej Zotit. Në rregull, sa pas ka të bëj kush? Zemra ka të bëj shumë. Zemra ka të bëj shumë. Allahu shpërblen për zemrat më shumë se shpërblen për veprat. Sepse mund të jetë vepra, po si zemra s'ka kuptim. Sepse njeriu ndoshta nuk bën dot vepra, ama me zemër mund të bëjë shumë dhe e merr shpërblimin sikur i ka bërë veprat. U shërbon një jetën me fal namaz natë dhe nuk çohet prej gjumit. Allahu ja jep shpërblimin sikur është falur, ndërsa gjumi që ka bërë natën është sadaka prej Allahut për të.
Në qoftë se unë sri do të pa e shly, në thonjë zak, këtë gjë, edhe kur vjen koha e paradites, e shly në çift. Pra nëse tradita ime e namazit natës është 5 rekat, paradite e shly 6. Nëse tradita ime e natës është 7, paradite e shly 8. Nëse tradita ime e natës është 11, paradite e shly 12. Çdo thot tradita ime, e kam bërë si rregull timen. Lexoj Kur'an, një pjesë nga Kur'ani çdo natë namaz natë. Dhe nuk dua që në një natë të vetë me kjo të më iki. Nëse më ik për shkak të gjumit, e kom besoj qatë paraditës. Thot ky as natën nuk e bon as se s'ndori gjumi, po edhe paraditës s'mu ta mundësia, mund të jetë në shkollë për shembull. Ose mund të jetë në punë dhe s'ka mundësi. Themi ti për çfarë deshe me fal namazin e natës? Për çfarë arsye? Me marë se vapë, e ke marë se vapë. E ke marë se vapë. Jo se po them unë. Po këta e ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Kështu që mos u shqetëso. Allahu ta shtoft ty vigjilencën. Dhe Zoti ta rrit njetin që kështu të bësh për natë. Edhe nëse nuk çohesh as i natë, Zoti ka për ta thonë se vapën e shpërblimin. Vetëm i kusht ka ky njet kaq i mirë ka vetëm një kusht. Ky njet kaq i mirë ka vetëm një kusht. Kush është kushti? Ti bësh sebepin me flet herët. Se nëse ti thon po flet nga ora 2. Me njetin se do të çohem natën, do ta mys namaz natës sonte. Ti ja Rabbi të kapësh drekën se vitër namaz natë e sabah. Alhamdulillah. A prishet abdesi nëse lidhim ose zgjidhim qenin? Jo, nuk prishet abdesi, s'ka lidhje fare me abdesin. Vetëm kujdes se po të lëpin, e nëse të lëpin duhet me e la. Sa herë duhet me e la nëse të lëpin qenin? Ka një hadith që thot, nëse qeni lëpin enët tuaja, ose pin në enët tuaja, lajeni 7 herë. Njëra për këtyre 7 herëve të jetë me dhe. Në një transmetim, alhamdulillah, na boni Allah, yahdikumullah yuslih balakum. Nëse e në lëpin, ose ushqehet, ose hanë, ndodhë kjo, në enët tuaja, lajni 7 herë. Njëra prej tyre dhe një transmetim hera e parë, le të jetë me dhe, me balë, dhe 6 herë të tjera me ujë. Nëse në lëpin qeni duart, ose robat, a e përfshin ky ligj, apo jo? Ka 2 mendime. Kemi xhumhurin. Xhumhuri çfarë thot? Xhumhuri thot 6 me 1. 1 me 6. Dhe kemi Malikit, me themi Malikit që thot vetëm laja dhe pastroje s'ka nevojë. Mund ta bësh këtë punë deri në 3 herë. Mund ta bësh këtë punë deri në 3 herë. Dhe për këtë ka një fjalë të Abu Hurajrës, Abu Hurajra thoshte 3 herë. Abu Hurajra, transmetuesi i hadithit qenit, thoshte 3 herë, ndërkohë që kishte transmetuar ditën 7. Kam thënë, nëse bëhet fjalë për enë dhe diçka që njëri do ta përdori për të pi ose për ushqim, patjetër duhet zbatohet hadithi. 7 6 plus 1. Sepse është hadithi i qartë. Po mirë, transmetuesi i hadithit Abu Hurajra ka thënë 3. Themi, ky është kuptimi i Abu Hurajrës, se Abu Hurajra përballë hadithit bie. Sepse çfarë thotë rregulla? Al-ibratu bima rawa la bima ra'a. Konsiderohet çfarë ka transmetuar, jo çfarë ka komentuar. E qartë? Konsiderohet çfarë ka transmetuar, jo çfarë ka komentuar. Mirë, po do të na duhet ndonjëherë kjo fjalë e Abu Hurajrës, do na duhet më mbrapa një çik.
Atëherë nëse bëhet fjalë për diçka në të cilën njeriu do të ushqehet, siç është ena, siç është pjata, siç është diçka që ose kalpir, atëherë themi 7-6-1 mbaroi historia sepse është fjala e profetit sallallahu alaihi wasallam. Po mirë, në rroba, në duar, kaloi të preku, është e njëjta gjë apo jo? Kanë thonë Malikit jo, s'është e njëjta gjë. Po Malikit kanë një rregull ekstreme për këtë kapitull. Thotë hiç qenë është i pastër. Malikit thonë qenë është i pastër. Gjithë thonë qenë është i pisët. Malikit kanë thonë qenë është i pastër. E ku e kanë argumentin e Malikit? Se Malikit nuk flasin nga xhepi i tyre. Malikit janë ata që e kanë majtë fen në Medinë, me fetva ka qenë kush? Imam Maliku. Sjepte fetva kush në Medinë, po ishte atë ditë aty Imam Maliku. Po të ishte dikush, po të ishte në Medinë Malik ibn Anas, s'fliste kush. E kishte ndaluar me ligj. Që dikush të jepte fetva në Medinë, po të ishte Maliku mrena. Mbaroi. Inshallah vite vet Shafiu aty, se merrte kush për bazë, fliste Maliku dhe mbaroi puna. Mbaroi historia, kaq. Ku është argumentu Maliku që rahimahullah që qeni është i pastër? Se do të ketë argument fort Imam Maliku që të kundërshtoj ose që të interpretoj këtë hadithin, se nuk themi kundërshtoj. Ka thonë Kurani, Imam Maliku ka thonë unë argumentohem për këtë me Kur'an. Ka thonë Zoti xhallal xhelal në surën Al-Maide, faqja e 2, mund të jetë ajeti 6 ose 7, nuk e di, thotë Zoti i Madh وما علمتم من الجوارح المكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه. Flet Zoti për qend, për tigrat, për shqiponjat, për skifterat që përdoren në gjuhëti. Thot Zoti, hajeni gjahun që u asjellin, nëse i keni nis me bismillah. Se nëse qeni shko për qef vetë me gjuhë dhe ta bjerë ty zban, ti duhet ta nis, ti duhet ta ndërsesh, dhe ndërsimi duhet të jetë bismillah. Pa tjetër me bismillah. Kur qeni e sjell gjahun, fetarisht sa herë duhet lar gjahu? Asnjëherë. Pa thot thu 6-1, a thot thu duhet lar? Në rregull. Kështu që kujdes kur përballesh me Malikit. Malikit e kanë gjithë fikun e tyre rregulla. Ashtu siç e kanë Hanefit fikun e tyre arsye dhe logjik, Malikit e kanë rregulla. Çdo gjë është në rregull, çdo gjë është e futme në rregull. Kanë thonë asnjë thot për mëdhëbeve që kur vjen gjahu i kap nga qeni duhet la 6-1. Ndërkohë që e ka kap qeni, ndërkohë që qeni e ka zhgarravit, ndërkohë që qeni ka luftuar me të ndoshta, ndërkohë që qeni e ka bërë me jarg. Qartë. Për këtë arsye kanë thonë e lamja Malikit, e lamja 7-1 që thoni ju thonë, është çështja e adhurimit, nuk është çështja i pist apo i pastër. Normalisht xhumhuri kanë thonë përgjigje shumë të fortë Malikive për këtë mesele. Në përgjigje xhumhuri kanë thonë disi është puna, ju keni drejt. Po këtu është çështje përjashtimi. Qend e mësuar, qend e gjuetis janë të mësuar, nisen me emrin e Zotit. Gjuetia në vetvete është trajtimi veçantë. Gjuetia në vetvete nuk është se po të vit kafsha edhe pse është gjuajtur. Po të vit tek ti e gjallë. Çfarë duhet bësh ti? Ta therrësh më një herë. Nëse e lën ana se thu e therr pastaj dhe të ngordë, lejohet me humbur? S'lejohet. Po nëse e ka ngordë qeni i gjuetis, lejohet. Ë? Pa, do më thonë, po të vide e këti gjallë dhe ti nuk e there, e le për neglizhencën tate, bëhet haram. Ndërkohë që e ka mytë qeni, është halal. Do më thonë, kanë thonë, që është çështja e adhurimit, po ka dhe diçka brenda përveç adhurimit. Dhe ky mendimi që thotë s'ka nevojë me lash atë herë rrobat apo durët, është një mendim që ka mbledh të dyja.
thot, kur bëhet fjalë për en, do të qëndrojmë besnik kujt 7, 1 me 6. Kur bëhet fjalë për gjëra të tjera, i qëndrojmë besnik atij interpretimit interesant që ka bërë e Borera tani ka i gjë tani. Kur tha e Borera për enën laje 3 herë, tani ky e Borera ka fol kot. Pa ka diçka në këtë mes. Thjesht mund të jetë ngatruar letra. Po ka diçka në këtë mes, se transmetuesi thot 3, ndërkohë që hadithi thot 7, pra ka diçka këtu. E qartë? Atë duke i marrë të gjitha argumentat bashkë çfarë themi? Nëse bëhet fjalë për enë, nëse bëhet fjalë për diçka me cilën njeriu ushqehet, ti qëndroj besnik kësaj. Ke pjesa tjetër, mjafton një pastrim i sigurt, i cili e largon atë, domethënë, edhe kaq është e mjaftueshme. Pra nuk mund të obligosh njerëzit që të lajnë durët, apo të lajnë faqet, apo të lajnë rrobat e tyre, thjesht që kanë prek qenin, apo pse qeni mund të ketë lëpirë dhe Allahu din më së miri. Ndërkohë që ne e dim shumë mirë që qeni nuk mbahet vetëm se për 3 arsye. Dhe nëse mbahet duhet të futet në shtëpi, mrena. Se mos ngatrohen meselet. Qeni nuk bën që të futet në shtëpi, mrena. Dhe nëse mahet qeni duhet mahet vetëm për 3 arsye, për të ruajtur, ose për gjuhën e tij, ose për ullot dhe bagëti, ose për arat, që është njësoj si të kërruajtja. Në fen ton, mbajtja e qenit në shtëpi, brenda pa arsye ka 2 probleme të mëdha. 3 më fal. Problemi i parë sfuten me lajket. Problemi i dytë, personi që man qenë në shtëpi pa arsye, çdo ditë i shemben sevape 2 male Uhudi. Dhe arsyeja e tretë, kush është e treta? Smundja dhe pisliku. Smundja dhe pisliku dhe mikrobet që mbart qeni kjo kafsh besnike në trupin e vetë. Sa është kafsh besnike, pavarësisht se s'bën më madh, ajo është. Ka bon njëri prej burrave të moshëm, anë nga vitet 900 të hijretit, ka bon një libër, e ka qenë atë librin Fadlul Kilabi ala kathirin mimmen labisa thiyabi. Vlerësimi i qenëve libër vetëm për këtë punë. Vlerësimi i qenëve më shumë se sa disa që veshin rroba. Do të ketë kaluar një periudhë vështirë me njerëzit ai dhe ka bërë libër vetëm për vlerat e qenëve në krahasim me njerëzit. I ka çuar qenë në qiell. Ka herë kështu not. Ka herë nuk është për të çudit se si njerëzit në Evropë janë kaq të dashuruar mbas qenëve. Nuk është për të çudit se si disa prej njerëzve në vendin tonë kanë filluar të dashurohen të merrësisht dhe marrëzisht mbas qenëve. Sepse me sa duket kanë lexuar këtë librin që thotë vlerat e qenëve mbi shumë ose në krahasim me ata që veshin rroba, ndonjëherë për Zotin e madh. Njeriu sikur hyn gjinof me i thonë që është njeri. Edhe nga një herë qenit sikur hyn gjinof po i the qen. Krahasim me njeriu. Ka thonë Zoti në Kur'an, inhum kal an'ami bal hum adall. Ka për tyne që zbresin më poshtë se kafshët, jo baraz me kafshët, po më poshtë se sa kafshët. Shkon në një situata që s'ka besnikëri, s'ka burrni, s'ka llaf, s'ka bes, s'ka. Ndërkohë që qeni i ka të gjitha këto. Për Zotin. Allahu na ruaj e na mëshiroft. A lejohet që këtë të makinës, faljen makinë kemi trajtuar javën e kaluar? Faljen makinë kemi trajtuar, alhamdulillah. Po këtë gruaja ditën e gjykimit do të pyetet për namazin apo për shamin, se kemi trajtuar. Është trajtuar jo?
Sigurt. Po mirë, alhamdulillah. E jam në një punë thotë që e ka orarin pengesë për të ardhur të xhuman në xhami më fal me xhamat. Po këtë e kemi bërë? Kemi bërë? Sigurt, po ka qenë pyetja e parë më duket, para 2 javësh. Për në rastin e atij çunit që Zoti e ruajt ose Zoti më pa çunit. Edhe aki ka për të rriturit është bërë. Okej, mirë. Ka ndonjë pyetje këtu se po. Edhe këtë e kemi bërë, mballo një sekond. Mballo. Edhe këtë e kemi... Këta e pyetje gjithë e kemi bërë. Edhe këtë e kemi bërë. Është një tuf me pyetje që nuk e di se ku mund tjetë, e gjejmë inshallah. Po. Kjo është një çështje për cilën ka 2 komente. Një koment që thotë më mirë më fal veç e veç ose më fal me xhamat diku tjetër. Dhe faktikisht këtë fetva unë kam dhënë. Dhe ka një mendim tjetër që thotë më mirë më fal bashkë. Më mirë më fal bashkë. Faktikisht unë në këtë mesele kam ndru mendim. E mirë që u bë kjo pyetje dhe ta sqarojmë pse. Kam ndru mendim dhe se më mirë është më fal me xhamat dhe më mirë është më fal bashkë. Përveç se nëse çon fitne, çon probleme, përveç se nëse imami ka ndalu, ka thonë gjo, po u fal xhamati i parë, s'bon më u fal tjetër, në këto raste është çështje tjetër. Ama nëse është xhami rrugë, nëse është xhami tregu, nëse është që imami nuk ka vënë, si më thon, rregull që s'bon më u fal xhamat tjetër, atëherë bon. Kam ndru mendimin, ai mendimi i parë faktikisht ka argument nga Enes ibn Malik radhiyallahu anhu, thotë në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kur ishte fal me xhamat me pejgamberin alayhis salam, ne thotë o shkoshim diku, pra vishim në xhami dhe ishte fal, sa ishte fal, o shkoshim diku dhe u falshim me xhamat prap ose faleshim veç e veç. Ky është hadithi i Enes ibn Malik. Kemi një hadith tjetër, dhe unë me këtë kam punuar, këtu isha më i qetë, ftoj të filonit dhe këtu isha më i qetë. Ndërkohë që kemi dhe një hadith tjetër faktikisht, që është hadithi i një personi që erdhi më u fal në vete në xhami, mbas ishte fal namazin. Sa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Ala rajulun yatasaddaqu ala hadha", a ka mundsi dikush të japë sadaka vllajt? Dhe u çu njëri prej sahabëve, thuhet se ishte Abu Bekri dhe u fal me të, ju bashkangjit xhamat. Do më thonë, fjala e pejgamberit, udhëzimi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është i qartë. Ne thot ai Enes ibn Malik, nëse ishte fal kur vishim xhami, e falshim veç e veç. Dhe kjo ka një logjik brenda. Kush është logjika? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam imam. Dhe vjen një grup bëhet xhamat mbrapa, shëndron, s'ka, kupton? Edepi, edukata me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam se hakët gjë, kupton? Dhe ka logjik brenda. A ka problem? Nuk duhet të ketë problem se pejgamberi sa ta kush i jep sadaka vllajt. Kështu që unë mendoj që hadithi që thot kush i jep sadaka vllajt është fjalë, porosi dhe këshill. Kjo fjala e Enesit është fjala e Enesit, kuptimi i Enesit, kuptimi i sahabëve. A kupton? Kuptimi i grupit e kanë pas drejt. Dhe ai nuk tregon se po të vishim në xhami mrapa, vonë shumë, që ishte bosh. Thotë po të vishim në xhami dhe kishim marrë namazin, pra i kishin njerëzit prezant, pejgamberi sa prezant, veproheshim kështu. Dhe nuk ka ne transmetim po të ishte bosh xhamia, erdhën mas i ore për shembull, nuk ka ne transmetim të tillë. Po mirë, në atë kohë pse ti thoshe kështu? Se është një pyetje kështu, pse thoshe kështu? Isha më i bind këtu. Dhe kur ka thonë ai Enesi, në kohën e pejgamberit sa ne kjo nuk kupton se ku kishte i xhma. Prandaj dhe isha më i qetë këtu. Mirë, po duke arsyetuar me logjik, kjo nuk mund të jetë shprehje i xhmai. Nuk ka të bëjë fare me i xhmain. Kuptimi i tyne ose kuptimi i këtij grupi dhe kanë pas shumë drejt. Pastaj ka transmetime të tjera se ka pas sahabë që kanë pas fal me xhamat.
Kështu që fjala e nesit, ne kur vishim në xhami nën kupton vetëm nëse vishim as i kishte marrë namazi. Pejgamberi sa prezent duke bërë dhikrin, sahabët duke bërë dhikrin. Edukata nuk ka lejonte një gjë të tillë. Është hija e pejgamberit sa prezenca e pejgamberit sa nuk ka lejonte një gjë të tillë, te Allahu te më së miri. Unë për shembull them më mirë të mund të falen me xhamat. Më mirë të falen me xhamat. Sidomos kur ka dhe të ri, sidomos kur ka dhe njerëz që s'dinë më fal, shumë më mirë më fal me xhamat, por se hadithi është i qartë. Çohet dikush të japi sadaka këtij. Dikush ka thonë jo, bën, po duhet të jetë ai që falet me këta, duhet të jetë ta ketë fal. Këta janë kushtëzime shumë kështu. Lejohet, po me kushtin që të jetë njëri që është fal. A lejohet me vendos vajzës emrin Iqra? Me r jo. Me r jo, jo Iqra, se duket si kra. Gjuha e sorrave ose e korbave. Ndërsa Iqra, po, Iqra është emri i bukur. Iqra çfarë do të thonë? Lexo. Kështu që Iqra lejohet.